Pas kësaj aventure të mbyllur të Shqipërisë në Europian, për të të gjithë mërzitit dhe gëzimit, të gjithë janë të bindur se kombëtarja ka avancuar dhe i ka rritur shkallën në krahasim me më parë. E gjithë vëmendja tani kalon te kualifikuesit e botërorit, jo vetëm për tifozët, por edhe vetë futbollistët kërkojnë me çdo kusht për të mbërritur aty, për të shkruar historinë. Do të ishte vërtet brillante, pasi nëse shihen Europianit e kemi provuar, atë të botërorit ende jo. Ky turne është më joshus, pasi do të luanim ndaj ekipeve që nuk i kemi parë ndonjëherë përballë nesh në gjithë historinë tonë. Por si mund të kualifikohesh në këtë turne? Çfarë thon rregullat? Fillimisht duhet të luajmë në ligën e kombeve, që nis në shtator dhe më pas duhet të kalojmë në fazën kualifikuese të rregullt. Në fazën kualifikuese do të jenë 12 grupe me 4 ose 5 ekipe. Fituesit e çdo grupi, pra 12 ekipe, do të shkojnë direkt në botëror. Ndërkohë vendet e dyta nga kualifikuesit e botërorit, pra 12 ekipe të tjera, do të bashkohen me 4 fituesit e ligave në ligën e kombeve, për të formuar kështu 16 ekipe. 16 ekipe do të luftojnë për 4 bileta. Pra, nëse Shqipëria mbërrin në këtë fazë, duhet të eliminojë dy kundërshtar të ndryshëm për të shkuar më pas në botëror. Pra me vendin e dytë, Shqipëria do të kalojë vetëm në fazën e play-offit, ku duhet të eliminojë edhe dy rivalë të tjerë që më pas u shkruaj historinë. Vlen të theksohet se këto përballje do të luhen vetëm me një takim, jo me ndeshkëthimi. Janë vetëm 90 minuta përcaktuese. Sa i përket shortit të kualifikuesve të botërorit, ai do të hidhe në dhjetor të vitit 2024, ndërsa Liga e Kombeve fillon në shtator të vitit 2024 me shortin që është përcaktuar më herët. Pra siç shihet, ky është një format shumë i vështirë për t'ia dalë, pasi me vendin e dytë jo vetëm që nuk sigurohet asgjë, por është një tjetër rrugë e madhe përpara për t'u kaluar.